Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi në këtë të shtunë. Unë jam Arbresha Fazio. Në këtë edicion do të flasim për ngjarjen e së martës, pra për shembjen e dheut në lagjen e muhaxherëve këtu në kryeqytet. Pastaj do të kuptojmë se çfarë arkiva do të bëhen në komunën e Prishtinës. Po ashtu do të kuptojmë se kur do të nisin së ndërtuari 4 shkollat e reja të premtuara nga kryetari i komunës Shpend Ahmeti. Ende nuk dihet se kur do të nisë ndërtimi i 5 shkollave të reja në kryeqytet, meqë ende nuk janë kryer procedurat të prokurimit nga Banka Botërore. Komuna thotë se kjo procedurë mund të përfundojë brenda disa muajve pa dhënë një datë të saktë. Por sa po të përfundoj procedurat, do të nisë ndërtimi, sepse lokacionet e projekte janë gati. Inspeksioni komunal u ka ndarë 23 ndërtuesve punimet për shkak të shkeljes së rregullave ndërtimore, ndërkohë që ka shpërndar 20 gjoba mandatore. Qytetarët kërkojnë më shumë përgjegjësi nga ndërtuesit, të cilët akuzohen nga ta ekspertët e fushës se punojnë shkelë e shkop. Drejtoria e sportit bashkë me atë të parqeve ka ndarë 200.000 euro si vjet për mirëmbajtjen e krijimin e këndeve të reja të lojrave në kryeqytet. Sipas drejtorit të sportit, Fitim Regja në 2019 ka nisë të krijohen 5 fusha sportive kënde lojrash. Në bodrumet e dy objekteve të komunës së Prishtinës, në Arbri e Qendër, do të vendosen dokumentet e rëndësishme të këtij institucioni, duke krijuar kështu arkivën e komunës. Sipas zyrtarëve, ky vend do të ketë siguri të lartë. Projekti do të fillojë së realizuari së shpejti. Në podrumet e dy objekteve të komunës Prishtinës, asaj që gjendet në lagjen Arbria dhe kjo në qendër të qytetit, do të krijohet një hapësirë për arkivin e komunave. Por si pas zyrtarve komunal, aty do të ketë një siguri shumë të lartë. Për mes kronikës të përgatitur nga kolegu im Drim Demiri, do të kuptojmë se për çfarë dokumente, realisht se çfarë dokumente do të ruhen aty dhe kur do të nisë ky projekt së realizuari. Dollap të shumë të mbushur me letra kanë zënë vend nëpër korridoret e objektit të vjetër të komunës së Prishtinës. Në mungesë të një dhome arkivuese, dokumentet ruhen këtu. Komuna e Prishtinës është përballë mjaft me arkivimin e dokumentit, domethënë ka pas probleme shumë të cilat ende vazhdojnë. Domethënë arkivimet e lëndëve zakonisht janë vënë nëpër drejtori apo vetë zyrtari që li ka përkohënuar lëndën e ka arkivuar në dosjen e vet. Kjo shkakton vështirësi kur zyrtarët komunal duhet të gjejnë lëndët që kërkojnë. E nuk kanë munguar rastet kur ato edhe kanë humbur. Shumë e vështirë sidomos për qytetarin, për gjetjen e dokumenteve, pasaj për lehet e ndryshme të cilët janë dhënë shumë dokumente për cilës të tjera. Ky problem është prezent edhe në objektin e ri të komunës. Kjo është gjendja në dhomën e arkivës në objektin e ri të komunës së Prishtinës në drejtorinë e urbanizmit. Në mungesë të hapësirave në dollapët këtu, dokumentet janë duke u ruajtur në tokë. Zgjidhje për këtë çështje po dalin të jenë bodrumet e dy objekteve. Ato do të rinovohen dhe do të shndrohen në arkiv. Është përshkruar me shumë mirë në projekt dhe është objekt i do të jetë objekt i sigurisë shumë të lartë. Do të jenë edhe dyrë të blinduara, qasja do të jetë e multiplifikuar, nuk do të ketë qasje ose mundësi të qasjes vetëm të një punëtori, do të jetë të dy punëtorë duan me qenë. E procedurat për jetësimin e këtij projekti tashmë kanë filluar. Komplet dokumentacioni është dorëzuar në prokurim që para 2 javë vite. Presim që gjatë kësaj jave, eventualisht në fillim të javës tashmë, unë besoj që gjatë kësaj javës do të publikohet tenderi, edhe tenderi do të jetë normal publik, edhe atyre kompanitë ose operatorët ekonomik aplikojnë. 60 ditë do të jetë afati, do me thonë logaritmi që diku 7-8 orë të jetë e përfunduar, nëse çdo gjë shkon sipas procedurave të prokurimit në rregull, në rast se do të kemi ankesa. Kostoja e krejt këti investimi është rreth 70.000 euro. Ta
Lashe 2 vite, kryetari i komunës së Prishtinës, zotri Shpend Ahmeti, ka premtuar se komuna e Prishtinës do të nisë ndërtuari 4 objekte të reja shkollore në kryeqytet. Deri tani kreçka dim është se janë caktuar lokacionet, por kur do të nisin së ndërtuari këto objekte, këtë mund ta kuptojmë nga kronika e përgatitur nga kolegja ime Çendresa Tërshani. Kjo shkollë u përurua me 1 shtator 2018, është e fundit që u ndërtua në komunën e Prishtinës. Por së shpejti kryeqytetit do t'i shtohen edhe 5 të tila. Drejtoria e Arsimit në bashkëpunim me Bankën Botërore do t'i ndërtojë 5 shkolla në komunën e Prishtinës. Këto shkolla do të jenë shkolla bashkohore ku do të ketë hapësira të mjaftueshme për zhvillimin e mësimit teorik dhe praktik, hapësira për aktivitete kulturore dhe sportive, gjelbrim të mjaftueshëm. Këto shkolla të ndërtojnë këto lagje, një do të jetë këtu në lagjen Arbëria, një do të jetë në lagjen Veternik, një në lagjen Kalabria, një në lagjen Sofali dhe një në lagjen Mat. Kapacitetet e shkollave do të jenë të ndryshme, varësisht nga numri i banorëve. Në këtu në lagjën Arbëri, ku në këtë parcel këtu që e kemi mbrapa, do të ketë një kapacitet për afër 900 nxans, në lagjën Veternik do të ketë afër 900 nxans, në lagjën Sofali afër 600 nxans dhe në lagjën Mate ne afër 600 nxans. Në lagjën Kalabria ende nuk është gjetur një lokacion i përshtatshëm për ndërtimin e kësaj shkolle. Nëse jo për Kalabrin, parcelat për ndërtimin e shkollave janë caktuar në 4 lagje tjera. Por banorëve të Sofalis nuk po u pëlqen kjo hapësirë ndarë për shkollë, për një arsye. Po, letë bëhen shkollat janë rash. E pse këtë në shpat ka, ku shuaj që e që të minë kanat, në këtë malë, këtë gjungëll ka, në bjeshkë. Këtu është vend i gjuetis, i harushave, jo i fëmive, me dalë fëmija këtu me hesë në përqubaja. Si në ty bo mirë, shkolla që ka përë më mërru, ja të të bashkë atë, Petra Festanin që ma përë, ku a veni atë u mërru shkolla, ja që ka nëllë. Banorët e Matit nuk e kam problem ku do të jetë lokacioni, ata vetëm duan që të shkolla të ndërtohet. Besoj se është e qëllume, hovi i popullatës kjo pjesë, çdo ditë më tepër me popullatë ashtu smadhuar kjo pjesë, edhe besoj që është e qëllume. Çdo vend ku bëhet shkollë, është e mirësarën për qytetarë për këtë pjesë. Prindrit këtu i gëzohen faktit që në shkollat e reja do të ketë më pak nxënës në përklas. Ishin ndetuar këtu shkolla, se po besoj që ka numër ndoshta më të madh se që është e nevojshme. Ato ishin liru pak, edhe të venit punës për darësim të adhe, kështu që është e mirë. Sfa dush aspektit e marrim, është e mirë e pas shkollë. Edhe në lagjën Çendresa në Veternik, po duan që ndërtimi shkollës këto të filloj sa më shpejt. Mi ka shumë lagja, ju duhet më dhëtu dikush të gjithë me transport, po janë me ngarkes të madhe transportit, mija po... Po lodhe nuk janë qaqë, e si t'ish marru shkolla, s'ka pas gjo ma mirë. Në komunë thanë se projektimi shkollave ka përfunduar, ndërsa pritet që edhe procedurat e prokurimit nga Banka Botërore të kryen brenda disa muajve. Kjo mundëson edhe fillimin e ndërtimit të objekteve që pritet të ndodhë brenda këti viti. Do ndjekim një kroni tjetër të Drindemirit, e cila ka të bëj me ndërtimet që po bë në kryeqytet dhe në zonat e rrezikshme të ndërtimit. E flasim se sa janë të sigurta, meqen se të hënën patëm një shembje të dheut në lagjën e Muhaqerdhe. Vendi po mbahet i rrethuar ende. Kjo për shkak se këtu në lagjen e Muhaqerëve, javën e kaluar rrëshqiti dheu, si pasoj e gërmimeve që u bën për të bërë ndërtim të lartë. Kjo ka bërë që banorët të mos ndjehen të sigurt në përshtëpitë e tyre. Toka është e butë, shajën temelet, ku me di çfarë standarde. Të rrezikum, natyrisht. Si cila lajë, si cila banetë këtu, është të rëzikume. Nuk janë të sigurta,
mu prej asaj që po ndërtohen, po ka ndërtime tepër të fuqishme të mëdha në këtë qytet, edhe normave ju ikin të gjithë ndërtuesit me kalu sa më lirë me çat objektin të cilin e fillojnë. Si pasojë rrështitjes, një punëtori i u rrezikua jeta muajin e kaluar në Arbëri. Për këtë arsye, këndej pari janë dëmtuar edhe rrugë. Nuk ndihem të sigurt, për shkak se edhe ekspertë kemi po që kanë konstatuar që nuk është vend i duhur për banim. Si pas një eksperti të ndërtimit, këto raste ndodhin si pasoj e moskujdesit. Rëshqitja dheut është si rezultati shumë faktore, po njëri prej faktore është gërmimi i thellë. Çdo gërmim mbi 2 metra duhet të sigurohet me konstruksione mbrojtëse. Që në të shumë të raste ne nuk e bajmë atë, ose punë kryesi tanë nuk e bajnë si që duhet. Kadiri thot se është e domosdoshme që para ekzekutimit të çdo projekti të bëhet analiza e tokës ku do të punohet. Çdo projekt duhet të ketë elaboratin mbi sigurimin e gropës ndërtimore. Kur sigurohet, këto atëherë asnjë rrëshqitje nuk do të ndodhë. Po shpesh punëkryesit i largohen këtij elaboratit për shkak të realizimit cili është i kushtueshëm. Në komunë than se kjo është po ashtu një ndër kriteret që ata kanë për të pajisur me leje. Do leje ndërtimore, sidomos ndërtimet e larta, për jashtë të shtëpit individuale, investitorët apo kërkusit kanë obligim të sillen edhe elaboratin geomekanik të asoj pjesë ku dojnë të ndërtojnë, si dhe elaboratin e sigurimit të grupës ndërtimore, ku ajo elaborat kontrollohet nga zyrtarët tonë, rregullësia e tina, edhe nëse i plëtsën gjitha kriteret dhe standardet, atëherë dhe lëshohet të leja ndërtimore. Në të kundërtën, investitorit apo kërkusit i kthehet ajo elaborat në plëtsim dhe ndryshim, edhe dej në harmonizimin me standardet dhe normat në fuqi, ajo leje ndërtimore nuk lëshohet. Si pas Hajredinit, sigurimet të lartë në ndërtime pritet të ketë, kur të bëhet harta zonale e krye qytetit. Ajo hartë do t'i definoj ndërtimet, kualitetin e tokës, edhe gjitha parametrat që janë të nevojshme për ndërtim në për zonat të caktuara. Inspeksioni komunës ka bërë të ditur se gjatë 2 muajve të fundit në sektorin e ndërtimit shpërndau 20 gjoba mandatore, ndërsa mori edhe 23 akt vendime për ndërprerje në punimeve. Të nderuar miq, në studiot e emisionit Ju Flet Prishtina do të flasim po ashtu edhe për, do të thot për shembjen e dheut që ndodhi të hënën në lagjen e Muaxherëve, por edhe në disa territore tjera, zona tjera të komunës së Prishtinës. Të ftuar në studio kam një ekspert të fushës, një inxhinier ndërtimi, i cili do na flasë më shumë për ndoshta edhe për shkaqet se pse ka mundur të vijë deri këtu dhe cilat janë mundësi që gjendet një zgjidhje. Mos harroj Ceki që un kam ftuar një përfaqësues nga komuna e Prishtinës, nga Drejtoria Investimeve Kapitale, nga inspeksioni, nga emergjencat, e po ashtu edhe nga Drejtoria e Urbanizmit, por ata nuk deshën të vinë në studio për të dhënë sqarimet se nëse janë marë ndonjë masë, apo kanë filluar të bëjnë analizat të terenit, apo janë ndërprerë tërësisht punimet. Zoti Quraj, ju faleminderit që erdhët. Dhe mirë se erdhët. Lutem, a mund të na thuash, e besoj që juve e keni parë në media, çfarë ka ndodhur të hënën në lagjen e Muaxherëve? Një pjesë rrugës, një rrugicës është qarë, banorët janë evakuuar dhe zona ku po bëhenin punimet për të filluar ndërtimi i një objekti shumë katësh në këtë lagje, është shembur dheu. Tani në thuani se cila mendoni që mund të ketë qenë arsye, ndonë se si mbas inspeksionit të komunës së Prishtinës, dyshimet e para janë që rishjet e shumë të qiut, por më shumë shpërthimi një gypi të ujësjellësit, gjëtë cilën e mohoj kategorikisht kompania ujësjellësit, me që si pas tyresh gypi ka pëlcitur një orë më vonë dhe atë për shkak të punimeve të këqija që i kanë bërë
punëtorët atë. Cilat janë arsyet? Çfarë mund të ketë ndodhur atë? Po, faleminderit shumë për ftesën. Ndërtimet janë një kompleks i veprimeve që bëhen në natyrë dhe në funksion të volumit të ndërtimeve dhe llojit të ndërtimeve shpesh ka ndërhyrje shumë të mëdha në natyrë dhe ato permanent përcillen me një numër të rreziqeve të cilat përcillen gjithë procesin e ndërtimit. Edhe në rastin konkret kemi të bëjmë me një rast që ka një rrezik që ka ndodhur me shembin e dhe, me shembin e përforcimit të gropës, e cila ka mund të ndodhë për shumë arsye. Prandaj, kjo çështja e sigurimit të gropave, qoftë për rastin konkret, apo dhe rastet tjera që kemi mjaft në Prishtinë dhe jashtë Prishtinës në Kosovë, janë mjaft komplekse, ndikojnë shumë faktorë dhe është mjaft me përgjësi të lartë hapja grohë të thella, sidomos në zonat urbane, ku kemi densit të madhe të ndërtimeve, ku kemi objekte të ndërtuara ma heret në atë zonë, apo kemi rrugë dhe kemi instalimet të ndryshme që oftujt, apo për rasin tonë matë mirë që nuk kemi gaz, sepse janë pashtu me potencial shumë të madhe të rrezikut, dhe këto çdo herë duhet të menaxhohen mirë, duhet të ketë kujdes para prak, duhet bëhet analiza para prake, sepse rreziku për fatkesi qoftë dame materiale, qoftë me jetat njerëzve është shumë i lartë. Dhe juve tha që është dashur të bëhet fillimisht një analizë. Drejtoria e shërbimeve publike, saktësisht sektori e emergjencave, muaj më parë kanë dërguar një vretje që në atë zonë ka pasur qarje të shtëpive. E themi për shkak të terenit të ndoshta jo të përshtatshëm. Mund të na thua një çfarë tereni është aty dhe si e mendon, cila do të ishte zgjidhja? Tashti themi edhe investitorët edhe drejtoria urbanizmit kanë qenë në dieni për këtë fakt. Komuna Prishtinës ka zonat e ndryshme ku është ndërtu dhe ndërtohet, por ka edhe një struktur të dheut që në termat profesional geomekanika e dherave në zonat të caktuar është shumë ndryshme dhe ka veti me terma profesional geomekanik shumë të ndryshëm të cilët në rastet të caktuame kanë shkaktuar veprime, krijuar veprime të caktuara. Ose me fjalë të tjera, më thonë, dheu, toka, në çdo kund është e ndryshme dhe ose askund nuk është e njëjtë. Prandaj në çdo pjesë, në çdo pllan të territorit të Prishtinës, sidomos në zonat urbane kemi toka të ndryshme me veti të ndryshme të cilat kur ato bëhen ndërhyrje nga njeriu, atëherë reflektojnë me veprime të caktuara të ndryshme, qoftë në lagjen e Muaxhërëve, që ka disa shtresa të ujrave sipërfaqësor dhe nëntokësor, qoftë në lagjen e Arbëria, ku kemi shtresa argjillore të caktuara dhe kemi një rrëshqitje të thellë, që e dim rastin që ka ndodhur disa herë. Ka ndodhur dhe përsëri rruga nuk është rregulluar, por sipas të themi zyrtarëve të komunës, nuk do të ketë as në lagjen e Muaxhërëve më shembje, me qenë se kur të ndërtohen, të themi objektet shumë në lagjen e Arbërisë. Edhe në lagjen e Arbërisë edhe të Muaxhërëve do të, si më thon, do të një afër njëna tjetrës ndërtesa, do të ngjeshën që e bëjnë të pamundur ndoshta që të ketë rrëshqitje. Sa mund të qëndroj kjo? Në aspektin profesional kjo nuk qëndron. Nuk qëndron, sepse, si që thash, çdo pjesë e tokës, çdo hapsirë, ka karakteristika të tjera geomekanike dhe atë që e potencuat më heret në shumë zona, kur dhe ka përbërje argjillore, si që kemi disa rastet të caktuar, apo në lagjen Arbëria, është shumë një pjesë e tokës, e pas taj ka pas shumë probleme. Në rastin e Veterniku, që është një shtresë argjillore, dhe në momentin që ajo shtresë argjillore e bjen në kontakt me ujnë, që mund të në thellësi të caktuar, apo ujë dëpërton në shtresën argjillore,
shtresa argjillore ndron vetit fiziko-mekanik. Ne inxhinierë thonë vetit fiziko-mekanik. Do thotë ndron strukturën e vet nga një shtresë me forcë që mund të ketë mbajtës ajo që ndrohet në një themi kushtimisht në një brumë që lëvizë dhe është shumë vështirë të kontrollohet. Te kishim rastin edhe si vjet vitin e kaluar te rruga e Veternikut që ngjitet lart. Ka nisme u ndërtu dhe nuk po vot për shkak të anën e djathtë asaj pjese, besa në të majtën ka shembje. Mirë po, ana e rrugës ku po ndërtohet ajo në Veternik kanë filluar të bën ndërtesa. Ndërtesa mund të bëhen edhe në kushte më të vështira. Mund të bëhen edhe në lokacione shumë më të rrezikshme se sa që ne kemi rastin me Prishtinën, cilla dëshon. Por, që të bëhen ndërtime adekuate, duhet bëhet studim para prak i terenit. Duhet bëhen, ne themi, analiza geomekanike, duhet bëhet laborat geomekanik, duhet bëhet projekti veçantë për sigurimin e gropa, se të mos kryen gropa të thella, duhet bëhet projekti veçantë se si të ruhet mbrohet shembja dhe të mbrohen objektet ekzistuese të tjera. Dhe kjo, në fakt, është e përcaktuar me ligj. Ne kemi ligje shumë të mira në Kosovë që i përcaktojnë këto. Hajde të flasim për terrenin, për sigurin, për thellësin, për se besoj që duhet ta kemi parasysh edhe investitorët, kompanitë ndërtuese. Kan apo s'kan ata inxhinier, besa inxhinier ndërtimi kanë, po ekspertë të fushës që jo, unë e kisha, absolut, unë e këte e kisha ndanë e dy pjesë. Ne kemi një bazë shumë të mirë ligjore. Normalisht, çdo herë mund të përmësohet, mund të ndryshohet, por baza e tanishme ligjore është shumë e mirë. Për shembull, ligji i ndërtimit, 04-110, nëse zgaboj, diku 94 e përcakton parimet që e leje së ndërtime, ku një prej parimeve të tila është mbrojtja shëndetit edhe siguria e jetës. Dhe thotë, që këtu është, që është parimi kryesor për me marrë një leje. Dhe pasaj kemi ligjin e sigurisë dhe shëndetit në punë që është ligjin nëse zgabaj, një qënë e se i kam shënuar 161-164, që i specifikan në mënyrë shumë të qartë dhe primet dhe masat të cilët duhet të merren që të sigurohet punishtja, të sigurohet vendi punës, që të eliminohet ose të zvoglohet në maksimum rreziku që çdo herë ekziston për njerëzit që punojnë dhe për ambientin përreth asaj zonës që duhet bërë. Dhe këto jenë masat e domosdoshme që duhet në bërë të merë. Të rikëthejme përsëri të kë shembjet. A mund të parandalohen? Si? Cilat duhet jenë masat e sigurisë në një teren pune? Masat e sigurisë në një teren pune jenë të përcaktuara, ose mund të themi, janë të mund të përcaktohen në aspektin ligjor dhe profesional në përmes këtyre dy ligjeve që i potencova. Ligji i ndërtimit nuk mund të ndërtosh në një zonë të caktuar në qovë se nuk ke bo masat paraprake dhe nuk ke hartuar një plan, gjithsesi një projekt për përforcimin, gjithsesi për sigurimin e gropës ku kanë me u vendosë themelët ose ku duhet të bëhet gropa. Dhe ajo, në kupton, në një, trajtimin geomekanik, trajtimin e dhevët, tokës, thellësis, përbërës dhevët, përbërës ujrave nën toksor, kemi ujra, s'kemi ujra, thellësis se tyre, objekteve rreth gropës ku hapet, ka rrugë, siç kishim rastin tani të lagja muajgjerve, kemi objekte tjera për qelëse, ose në afërsi të cilat, do të jenë të ndikura nga hapja e gropës. Prandaj, kur merren parasysh të gjitha këto, kur bëhet një plan i specifikuar për këto çështje, nuk mund të themi që eliminohet plotësisht rreziku, por minimizohet rreziku dhe me ligj jemi të obliguar edhe në aspektin ligjor edhe profesional etik që ta minimizojmë rrezikun dhe rrezikun ta mbajmë nën kontroll që mos ndodhen havari me vdekje të njerëzve apo me dëme të mëdha materiale. A duhet vazhdojnë punimet në lagjën e muajgjerve? Si që kanë vazhduar në lagjën e Arbria dhe pse ka pasur shembjet dhe ju të din shumë mirë? Në parim, gjithë kund mund të ndërtohet, si që thash më parë. Por,
për mund ndërtu cilindo objekt, duhet të merren masa adekuate që të sigurohet lokacioni, të sigurohet gropa ku duhet të hapen themelet, qoftë thella, larta e tjera, tjera, dhe duhet të merren masat adekuate që ndikimi i hapjes e gropës të jetë minimal në objekte tjera për cilë, si që është rruga, objekte tjera. Dhe të sigurohet që rreziku për shëndetin në punë të punëtorëve dhe njerëzve tjerë që në atë periferi të jetë minimal. E po nuk po ashtë. Cila është zgjidhja, tashti shembje ka pasur në një rrugicë më tjetër të lagjës së muaxherëve, pastaj kjo këtu, realisht për një periudhë ndoshta më pak se një vit ka ndodhur 3 shembje të dhëut. Dhe drejtoria emergjencave, sektori i emergjencave në komunën e Prishtinës gjatë gjithkohës ka vënë, ka paralajmëruar që mund të ketë përsëri shembje. Toka është e butë apo çfarë? Jo, nuk ka bërë kjo, toka është ndryshme në çdo pjesë, por pyetja është plotësisht në vend atë. Në Prishtinë, jo vetëm në Prishtinë, por duhet të ndërtohet. Absolut, duhet të ndërtohet, duhet të jepen shumë më shumë leje, por ato të konform planeve dhe të hartuara. Por nuk do të thotë që ne duhet të ndërtojmë keq, nuk do të thotë që ne nuk duhet të ndërtojmë jashtë kritereve dhe normave teknike, nuk do të thotë që ne nuk duhet të marrim masat adekuate për sigurimin e gropës, për sigurimin. Në ndërtime që ke po deri tashti, çfarë ke vrejtë? Jo, për fatë keqë në Kosovë, në Prishtinë ka ndërtime shumë të këqija, ose po ndërtohet mjaft, pa marë masat e sigurisë për shëndetin në punë, për sigurimin e punëtorëve që ndërtojnë atë, pa sigurimin e njerëzve që mund të atakohen nga ndërtimi, që ka rrugë, ka e tjera, e tjera, dhe kemi një mëri të madhe problemeve në këtë fushë. Në Prishtinë ka shumë ndërtime që ndërtohen keq, që ndërtohen jashtë kritereve teknike dhe për fat keq mund ta them publikisht që nuk respektohen e nuk respektohet ligji që është për sigurinë dhe shëndetin punë, i cili në mënyrë shumë rigoroze, shumë të saktë e parashë masat që duhet marrë, duhet bëhet një laborant i veçantë, duhet të komuna e Prishtinës kësaj laborant. Ku i dërgoni ju edhe juve kur projektoni studimet e tokës që apërën, ma herët në institutin seizmologjik, i kanë dërguar në Kroaci, në këtë institut, në lagjën Arbia, kur pati ndodhur shembja. Jo, unë ka, unë personalisht kam, po, në varët kush e kërkon, në qofë se duhet të merët leje në komunit Prishtinë, sa të duhet të dërgohet edhe laborati, i posaqen projekti, si analiza në Prishtinë ka, në Kosovë ka disa kompani që bëjnë analizat e dheut, por, ato nuk mjaftojnë, do thot, analizat e dheut duhet bëjnë sakta, të përpikta, në bazë të analizat e dheut duhet një projekt si une duhet të asiguroj gropën të cilën une hapi, dhe nën tre, duhet të parashifën sakta masat që une duhet të ndërmarë gjatë procesit të ndërtimit, sa dhe gjatë procesit të ndërtimit mund të ketë levizje, mund të këtë nga kesa, që ndryshojnë strukturën. Në kompani private nuk janë edhe ashtë të sakta, apo duhet ekstra tjera, duhet shtes të bërë? Duhet laborat i posaqem i cili do të parashe masat që duhet të ndërmeren për me e siguru gropën që mësme më shidhe, mësme më mra. Ka apo s'ka komune Prishtinës, në Kosova? Në Kosova ka, mund të ketë, por sa ato kërkohen, këtu që ndron një problem shumë i madhë, une do të them këthe kam potencu edhe në disa raset tjera. Për fatë keqë, në Kosovë është shumë i vogël, ose mos të fare, nuk ka përgjësi profesionale. Qfarë për nën kuptoni me këto? Kërdo? Qfarë për nën kuptoni, nuk ka përgjësi profesionale? Përgjësi profesionale duhet që të ndëshkohet inxinjeri cili ka bo një projekt të tilë dhe i ka dështu projekti. Duhet të ndëshkohet kompanija e cila ka bo një pun të cakturë dhe i ka dështu puna, duke rridhev, duke damtu larga saj, mund ketë edhe të vdekur, mund ketë pasoj edhe tjere, si që për nëndodhe një shtë rastin Mitrovic, para sa ditë që vdishin një atje, ka disa rast edhe në Kosovë që kanë vdek, gjatë gërmimi, si dhe mos kanaleve, tjera, tjera, jenë një numër i masat të cilë duhet, por duhet dikosh që të merë përgjësi dhe të ketë përgjësi penale për veprën që banë. Plus, duhet ketë përgjësi materiale për damin që ka shkaktu.
Dhe në qovë se thash, në rrasin konkret, askush nuk sankcionohet për damin që ka kriju, normalisht që të gjithë do thënë, okej, okay, s'kom nevoj me boprek, s'kom nevoj me marmasa, s'kom nevoj me përforcu, sepse e kam bonu edhe në një objekt tjetër, kam punu dikun tjetër dhe kam do. A janë këto ndërtesat rrezikshme me banu në to? Çështja e ndërthesa është një kapitull, është një kapitull, është një kapitull i veçantë. Por në rastin për shembull që themi lagjen e Arbërisë. Normalisht që të gjitha ndërthesat janë të rrezikuara nëse nuk ka një projekt, në cilin kanë punuar edhe unë pak, por kanë punuar edhe në institut në Kroaci, që e gjithë territori i shpathi i asaj pjesës, theme ku është komunë e re deri te në rrugë poshtë, duhet të trajtohet në mënyrë permanente dhe nuk mund të ndërmerren masa të veçanta. Duhet të merret një kompleks i masa në tërësi që të arrijmë një stabilitet të caktuar të gjithë pjesësisë. Është bërë diçka? Apo... Sa unë e di nuk është bërë. Sa unë e di nuk është... Ende rrezikshmëria qëndron. Rrezikshmëria në atë zonë qëndron, sepse në atë zonë nga shpime gjeologjike që janë bërë, janë disa shtresa të argjillës. Shtresa argjillës është një, argjilla është një dhe, bësoj që shumica e din, e cila kur bjen, si që thash, kur bjen në kontakt me unë, i ndron vetit fiziko-mekanike, ne themi, do thotë ndron konsistencin përbërën e saj. Dhe ajo nga që ka një shtangësi të caktuar kur është të terun, ajo bëhet brumë, faktikisht kur është në kontakt me unë, dhe ajo është ka një sasi të caktuar të yndyrës, në të dhe atë rrshet shtresa e cila është mbi të në qovës është ngarkuar, etjera, etjera. Këto e një mëri masash, prandej, do të ketë, në vazhdimësi do të ketë probleme, por që të eliminojmë rrezikun, të eliminojmë mundësin, e ndodhës e probleme më të mëdha, duhet në një, për çdo lokacion të bëhen analizat gjeomekanike që e thejnë, do të shpimet me kontrolu çfarë dhe kem. Konform asaj dhe projektit të planifikuar duhet bëhet një laborat i posaqëm, për sigurimin e gropës, në themi. Do të se si ajo do të sigurohet. A sa është thellësia, do të ankerohet, a ka ujërën e toksuar, a s'ka ujërën e toksuar, një mëri problemesh që lëtë, e inxhinierët e fushës duhet t'i trajtojnë dhe nuk mund t'a bën atë punë çdo kush një me çdo respekt një mekanik që gërmon dhe më thonë, oh, s'ka problem, unë këtu e kam bën në objektin X para sa vjetë t'a shëbëjë. Sepse janë probleme, janë punë specifike, janë specifike, për çdo objekt janë shumë specifike dhe e treta, duhet të merren masat të sigurisë, masat të sigurisë për si cilin objekt, që mos në ndodhin fatkesi, sepse, si që thash, çdo ndërthim është një ndërhyrje në natyrë. Dhe çdo ndërhyrje ka probleme të veta dhe mund të rezultoj me probleme të cilat kanë një kosto të pasandaj shumë të lartë. Zoti Çora, ju faleminderit shumë që gjetët kodë vini dhe besoj që qytetarët kanë arritur paka shumë ta kuptojnë se cila është situata dhe ndoshta me gjasë përsëri do të vazhdojnë ndërtimet në këtë mënyrë me qënë se kryetari komunës së Prishtinës Zoti Shpenda Ahmeti tha që nuk mund t'i ndalë ndërtimet sepse do e të padisin. Nëse më lejon, unë kisha një koment, kam një koment për këthe, është plotësisht gabim, themi, që të thuhet nga një kryetari komunës që unë nuk mund të ndaloj ndërtimet. Ndërtimet nuk duhet të ndalohen, kur? Po ndërtimet duhet të kontrollohen, ndërtimet duhet lejohet permanent edhe në të gjithë territorin, sepse ka plane, të ndërtohet konform planeve dhe ndërtimet duhet të kontrollohen, të jenë konform planeve dhe t'ju jepet mundësia njerëzve të ndërtojnë dhe të, po jo të ndalohen. Çësia e tillë, përmendimin tim është e pakuptimt në aspektin profesional dhe ekonomik, sepse nuk mund si duhet, pse duhet të ndalen ndërtimet. Por edhe herë po e them. Ndërtimet kontroll duhet të ketë dhe duhet të ketë, që ne e po shfrytëzoj rastin tani në këtë emision tuaj, të ketë përgjegjësi shumë më të madhe të ekspertëve të fushës.
dhe të mos lejon asni inxhinieri fushës, të mos lejon asni kompani që ka biznesin kryesor në ndërtimin, të baj të realizoj punë jo profesionale. Dhe që thot popullë shkele shko, ajtë se pe kry, ajtë se kjo, sepse në rastet të caktura ato do të, pasuje do t'jenë shumë të mëdha dhe kostat do t'jetë shumë e madhe kur shkaktohet problemi. Më rëndësi do t'ishte shumë, nëse më lejon, gjithë si mesaj, të punojmë të gjithë që të parandalojmë problemin, të parandalojmë rrezikun, të minimizojmë rrezikun për veprimet të caktura. Zotri Shora, ju faleminderit shumë. Ju lutem, faleminderit shumë gjithashtu për ju. Tani miq të dashur, ju ftoj të ndiqni rubrikën Ecje në për Prishtinë. Një pjesë tjetër të lagjës bregu i djelit, në një tjetër kanë të lodrave dhe po shihet që është tërsisht, ama tërsisht i demoluar. Zotri Reqa, mund të intervenohet diçka këtu, duhet të largohen gjitha, po çfarë duhet bërt, a është ndonkush në dieni nga komuna dhe juve vetë, a keni pa më herët këtë situatë këtu? Po, arbëresht, ne kemi bërë një inventarizim të gjendjes këndeve të lodrave dhe fushave sportive, si thash më herët. Jemi në dieni, do më thonë, gjendjes, dhe presim shumë shpet intervenimin e këtyre pjesve ku janë, si s'po shihet këto gjendje jo shumë të mira, ose as pak të mira, që unë besër që shumë shpet do t'jenë intervenime dhe do të regulohet situata, do t'vinë, po prapë të temë, ne shpresojmë që edhe qytetarët pak t'i kenë kujdes këto këndet lodra, ose jenë për fëmijet e tyre, të ke fundit, ne po mundohemi t'ju krijojmë pjesë hapësira ku do të kenë rekreacionin ta dhe shfrytëzojnë kohën e lirë për fëmijët e tyre, kohën dhe... Të nderuar zonja dhe zotrin, kaq kishim përgatitur për këtë edicion të kësaj së shtuneje. Mos harroni që neve mund të na gjeni në portalin ton klankosova.tv, në rrjetin social Facebook e po ashtu edhe në YouTube duke kërkuar Ju flet Prishtina. Miru pafshim deri në edicionin e javës së ardhshme.